אליף בצצה, ג'י פחה, דל דל רוזה, סין שין סון נור, דו, זו, אין חיים ואוף כפלה, מימנון הוואו, אליף בצצה, ג'י פחה, דל... אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתוהו. Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi për të vazhduar me shkronjat e Kur'anit të ndershëm. Në vazhdim do të përmenim diçka në lidhje me një shkronje të re, e ajo shkronja L. Në gjuhën arabe, emri i saj i plot është Lam. Shkronja L. Në të shqiptuar nuk dallon asgjë për shkronjes L të gjuhës Shqipe. Më kuptani? Në më dhënë L, L. Ska ndo një karakteristikë që e bën atë të dallohet prej saj. Shkronja L, kur ndodhët e vetme, ka këtë formë. Në gjashëm me shkronjen L të gjuhës Shqipe, por vetëse në të kundërtën. Shkruhet nga lartë të poshtë dhe ka këtë formë. Më dhënë dallon prej gjuhës Shqipe. E fillimit. Është nga lartë gjithashtu, po veçse është nisë, do me thonë, për të shkruar me të. E mesit. Shkruat në gjashëm me të fillimit, por se ka nga të dyja anët viza që e bëjnë të lidhët, edhe nga ona e djathtë e saj, edhe nga ona e majtë e saj pranën lidhje nga të dyja anët. Dhe e fundit ka këtë formë, lidhët vetëm nga ona e djathtë e saj dhe mbaron kësisoj. Shkronja L, kur është me fetha, në të gjitha format e saj, në të gjitha format e saj, më hapër, do më thonë kjo është, lexohet le. Shkronja L, kur është me kesra, në të gjitha format e saj, du të lexojmë si? Li. Li, shkurt. Li. Shkronja L, kur ka dhamme, në të gjitha format e saj, pa marë parasysh se ku gjendet ajo në fjallë, duhet lexuar si? L. L. Qfar kemi thënë prej fillimit? Detyrimisht shkurt. Shkurt. A guxojmë t'i themi le, li, lu? Jo. Në asnjë mënyrë. Le, li, lu. Bukur shumë. Para se të shkojmë, të përmendim se si shkronja L na vije me eli, me tenvin, do të përmendim një diçka të re e cila është në kuadër të shkronjes L. Shkronja L ka mundësi dhe lam elifi. Shkronja L ka mundësi të lidhet me një shkronje tjetër. E cila është aja shkronje, është elifi. Më kuptoni këtu? Po. Dhe tash, shqyqoni mirë. Shkronjen L e bëjmë sërish qysh ka qenë, por elifin ja qesim pak si qështu. Dhe formojmë një shkronjë me qujtë, një shkronjë të re me qujtë, por nuk është shkronjë e veçantë. Dega e parë e saj duhet të lexuar L, dega e dytë e saj duhet lexuar elif. Kjo mund të ketë edhe formë tjetër, kështu, dhe mund të ketë ndonjë formë tjetër, po e zëm, kështu, nëse është e fundit, apo kështu. Të ngjashme me to. Në rregull. Shofim, shkronja L, kur na vije me elif, lam elifi, këtë e quajmë lam elif, dhe është
e vokalizuar me fetha, të dyjat prej tyre. Dhe gjeni mirë, duhet lexuar le, e. Dhe gjeni? Le, e. Pse? Sepse dega e por që nka lë, dega e dytë që nka elë, le, e. Kjo, si duhet lexuar? Le, i. Le, i. Arrini të shifni? Le, i. Le, i. Dhe kjo? Le, u. Le, u. Jo, le, lu, le, li, le, li. Nësë një formë. Le, i. Me ndërprerje. Më kuptonë aman? Në regullë. Se le gjënë këtë? Li, i. Li, po e zëmë, e, se e shumë gabim këta. Li, e. Li, u. Me një ndërprerje, do më thonë, li, u, li, e. Ose, lu, u. Lu, e. Lu, i. Kemi të qartë deri këtu? Në rregull. Pjesa e parë si e kemi mësuar. Pjesa e dytë. Ka ndonjë paqartësi këtu? Enis. Edhe një herë po kthehemi. Në kuadër të shkrimit L kemi edhe la me elifin. Çfarë bën la me elifi? Një formë e bashkuar në mes të shkrimit L dhe shkrimit elif. Prandaj, L plus elif na jep lam elifin. Dega por, thamë, duhet lexuar L. Dhe me çka është vokalizuar në këtë rast me fetha. Dega e dytë duhet lexuar elif dhe me çka ajo është e vokalizuar e. Le, e. Le, i. Këtu lami është me e, këtu elifi është me damme. Le, u. Nësë një mënyrë, le, le. Le, li. Jo, jo, kjo gabim. Le, e, le, i, li, i, po e zëmë, li, e, li, u, lu, e, lu, i. Këto mund me qenë format e lam e lifit. Jemi të kjo ardër e këtu? U. Tash, shkronja lë, kur dënë më në obo, me të mbinin en, a e do të merë e lifin. Prandaj, e kemi këtë formë. Ose kështu, ose kështu, ose kështu, të sojna len. Ose mund të jetë len. Ose mund të jetë len, ose mund të jetë len. Po flasin për tenvinin en. Len. Kur shkronja l, merë tenvinin in. Ajo duhet të jetë në këtë formë, lin. Dhe kjo asë një herë, dhe kjo asë një herë, dhe mund të jetë edhe kjo forma tjetër, lin. Më kuptoni? Shkronja L. Kur ka të nvinin on, mund të ketë formën e saj të vetme, të fillimit asë një herë, të mesit asë një herë, dhe mund të ketë formën L të saj të fundit. Lën. Më kuptoni deri këtu? Shumë bukur. Shkronja L. Dëgjoni mirë? Shkronja L. E fillimit është me dhamme. Nëse dëshirojmë ta bëjmë u të gjatë, atëherë bëjmë lu. Shkronja L. E fillimit me kesra plus j, pa as një shenë bëhet, si bëhet? Li. Li, bukur shumë. Shkronja L, me sukun, a mund të fillojmë fjallën së ledzuari apo së shkruari me sukun? Jo. Jo, sukunin a vjen në mes ose në fund. Atëherë,
Më thonë, e shkrujmë kësisoj, el, ose bel, ose lel, ose ku dionë, se si është, dhe më thonë, fjala të ku ledzojmë na. Dhe shkronja lë, kër dëshirojmë, ta lidhim, e marim lën e fillimit, e lidhim e lën e mesit. Dhe shkrujmë poshtë, dhe mbarojmë me lën e fundit, le, li, lu. Kemi të kjartë? Le, li, lu. Në kam bet edhe një diçka të cilën po e përmendim. Shkronja lë. Kur na vjen në formën e lavë me lifit dhe ka vetëm një fetha në mes të dyja dhe me qujtë ashtu, du të lexuar la. La e gjatë. Edhe pse se kemi përmend, se kemi mësu ende vokalin e gjatë a, aja është e cila do të vje, do më thonë, në vazhdim. Dhe kjo duhet lexuar la. Ka ndonjë paqartësi në lidhje me shkronjën lë? Jo. Në rregull. Mos e harroni, dega e parë e saj gjithmonë është lë. Dhe dega e saj e dytë gjithmonë është elif. Ajo mund të na vje në këtë formë. L me E plus Elif me E. Si do t'a lexojmë Ida? La A. Shumë bukur. Po këtë? Li E. Po këtë? Lo O. Bukur. Minire? La E. Këtë? Li E. Bukur. Këtu? Lu E. Shumë bukur. Albana? Ose vazhdo pishtu. La O. Bukur. Li O. Bukur. Kjo lezohet Lu I. Bukur shumë. Tash e shofim se si na vije shkronja L me të nvin. L, tash e merë këtë form, plus elif. Zakonisht të nvini, N shkon me elif, atëherë du të abëm len. Në të gjitha këtë forma, me të nvinin N lin, me të nvinin un lun. Nida, nëse dëshirojmë të bëjmë vokal të gjatë u, shkronjën L. Si duhet të arrim deri te ai përfundim? Shkronja L duhet të jetë e vokalizuar me dame, po? Dhe po ashtu pasoj duhet të vi vavi. Vavi pa asnjë shenjë. Po. Se me orë, për shembull, me fetha bot lue. Ndërsa, gëzim, nëse dëshirojmë të zgjasim shkronjën L me I të gjatë, si duhet të bëjmë? Duhet të vi shkronja J, pa asnjë, as dame, as kesra, as fetra, as sukun, as të nëmën. Mas shkronjës që ka, mas lës që ka kesra, dhe bët li e gjatë, ashtu? Po. Në regull. Enis, kur ka sukun, a gudzojmë të bëjmë elë? Jo. Nuk gudzojmë të themi ë, e as nuk gudzojmë të zgjasim elë, për du të jetë detyrimisht? Shkurt, ed. El, bukur. Dhe Amar, kjo është forma kur shkronja L lidhet në fillim, në mes dhe në fund. Ndërsa e përmendëm, kur ka vetëm një fetha si kamesit e dyjave, ajo duhet të zgjatet la. Jemi qartë? Po. Në rregull. Vazhdojmë në të lexuar. Amar, mund të fillosh të lutem? Me, se, len. Shumë bukur. Mem, ju, un. Bukur. Dhe li lun. Bukur. Me si lun. Shumë bukur. El rastun. El rastu. Bukur shumë. Minire? Me le e. Bukur. Mu lu un. Shumë bukur. Te le uus. Shumë bukur. Til mi zon. Bukur? Be, le, din. Mrekullu shumë, shumë bukur, mashallah. Enis? Be, le, di, dë, jen. Bukur? Ber, dë, jen. Bukur? E, li, men. Shumë bukur? Let, rën. Bukur shumë? E, në, mi, jen. Bukur shumë, mashallah. Nida? Mor, lën. Wa, le, dun.
Bukur. Bue, le, di, me, ra. Ber, mu, de, ton. Albana? Mir, e, ten. Shumë bukur. Mu, merin. Bukur. Wil, dun. Mashallah. Wit, rën. Bukur, shumë. Em, nen. Shumë bukur. Nida? Ru, bën. Ew, la, dun. Be, ni, e, den. Bukur shumë. A ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjen L? Jo. Enes, Julus, bëni kujdes kur shkronja L lidhet me elifin, na jep këtë pamje, na jep këtë rezultat. Tela me elifi, Julus të bëni kujdes të shtuar. Ashtu, siç i përmendëm më herët. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjen L. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.